Gjeni masën molare të oksigenit, nëse vëllimi i gazit të oksigeni në kushte standarde prej 28 decimetra kub, po se do në masën prej 40 gram. Dhe dimë që vëllimi molare ka vlerë 22.4 decimetra kub për një mol. Për zgjidhjen e detyrës, përdorim dy ekuacionet e sasisë të substancës, të cilat posedojnë parametrat e masës, masës molare, vëllimit dhe vëllimit molar. Shohim që anët e majta të dy barazimeve jenë të barabarta, atëherë logjike është që edhe anët e djathta të dy ekuacioneve pra do të jenë të barabarta. Dhe nga ekuacioni i fundit ne nxjerrim ekuacionin për masën molare që do të jetë e barabartë me hersin e prodhimit të masës dhe vëllimit molar ndaj vëllimit të gazit. Zëvendësojmë vlerën e masës prej 40 gram, vlerën e vëllimit molar 22.4 decimetra kub mol minus 1 dhe vlerën e vëllimit prej 28 decimetrave kub. Thjeshtojmë njësinë e decimetrit kub dhe pas llogaritjeve të bëra gjejmë që masa molare e oksigenit është 32 gram mol minus 1.